shqetësimi edhe aty ka protest, po, linja shkon për Senatin, Senat përshëndes. Përshëndes, atëherë edhe në Universitetin e Shkodrës, Luigj Gurakuqi, në vend të një nisje procesi normale në ditën e parë të hapjes së vitit akademik, në fakt ka nisur me një bojkot dhe një protest nga fitingada punonjësve të arsimit, e cila për hir të vërtetës ka gjetur mbështetjen e një pjesë të madhe të pedagogëve, por siç thon ata edhe nga ana e studentëve. Unë jam zbashku këtu me Peder Saraqin, i cili është kryetari i sindikatës së punonjësve të Universitetit të Shkodrës dhe po ashtu pedagog në Fakultetin Ekonomik dhe profesor Emiliano Pietri nga Fakulteti i Shkencave të Edukimit. Do ta fillojmë me profesor Saraqin. Nuk e di si ishte se ditë e parë e bojkotit, keni mbështetjen e pedagogëve dhe studentëve? Kështë dita pak ishën 14 vjetë mund në të afrojnë bojkot. Sot një më dhe i gjithërëm se nuk po fude në përshusë që marë, po pa në gjithër jam më dhe i gjithërëm se të kolekë në kanë shtetë njërë në pasive për të drejta tona dhe për pika që mi kena dërgu një shtetë. Nuk do tërhiqeni? Nuk do tërhiqeni se të sot që janë minimale, janë drejta. Janë tike që nga penalizojnë me vite. Pra, kam 14 vite për e u, 14 vite që nga penalizojnë në primit mëzbatimit për të gjithësionet, mëzbatimit të drejta për tonë minimale. Që automatikisht të janë tike që duen në vëtëm nga nga e njësit dhe nga nga shqipë. Kam mështetje nga pedagogë dhe studentës? Sigurisht kam mështetje, për të dëshështë e një pave në tek protesta tjetër. Sot nuk përshkëllot procesin si morë, pedagogë kanë... Senat, shumë dies, por më duhet atë nërpres këtë lidhje, sepse ka probleme me videon dhe me audion, dhe nuk është e kuptueshme se çfarë thot intervistuari. Ndoshta do të lidhem pas pak me Senadin, se si...